بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فلندريمت كل مورة شوفشن پر الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم ذا فتم بريتين ديم ذا فالي كركويم të kajmë bështetë me gjithmon përvejset dhe vej pra tona të liga. Të ndëruar vlezër, vazhdojmë sot me ciklin e ligjëratave që e kemi titulluar kardiologjia shpirtërore, e që në ligjëratën e kaluar kemi trajtuar dhe kemi bërë një hyrje të përgjithshme rreth njohurive që kanë të bëjnë me zemrën, si në aspektin shkencor, por gjithashtu e kemi trajtuar edhe në aspektin fetar, rolin dhe pozitin që ka zemra në dinin ton islam. Dhe në fund të ligjëratës kemi konkluduar se zemra është tri llojesh. E para prej tyre, lloji i parë i zemrës është zemra e shëndosh, e cila më të vërtetë është e lidhur fuqishëm me Allahun subhanahu wa taala. Lloji i dytë i zemrave është zemra e ngurtësuar apo zemra e vdekur. Dhe lloji i tretë i zemrave është zemra e semur, të cilën do ta trajtoj me lejen Allah subhanahu wa taala në dersët vijuese. Dhe kemi thënë se kemi emërtuar këtë cikël ligjëratash me titullin kardiologjia shpirtërore, ndonëse nuk është i njohur as në termet gjuhësore të gjuhës sonë, mirë po të frymzuar nga dega e mjekësisë e cila studion sëmundjet e zemrës në aspektin mjekësor dhe fizik, e që është kardiologjia, kemi kapur këtë lloj titulli për ta përshtatur me degën e cila tashmë do t'i studiojmë së bashku me juve, do të studiojmë dhe hulumtojmë në sëmundjet shpirtërore të zemrës, dhe për këtë arsye kemi titulluar kardiologjia shpirtërore. Andaj të ndëruar vëllezër, sot me lejen Allahut do të fokusohemi në llojin e dytë të zemrave, e që është zemra e vdekur apo zemra e ngurtësuar. Të ndëruar vëllezër, ky lloj i zemrave më të vërtetë është shumë ndryshe nga lloji i parë, që është zemra e shëndosh. Nga se kjo zemër për cilën do të flasim ne sonte është zemra jo e gjallë. Është zemra e vdekur totalisht. Është zemra e cila ka një pasivitet të fuqishëm që nuk pranon ta dashuroj atë i cili e krijoi. Është zemra të nderuar vëllezër e cila e ka pranuar pasivitetin në formën më të fuqishme, e cila nuk pranon ta doj Kur'anin famlar dhe e cila nuk pranon që të zbatoj urdhrat e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kur themi është e vdekur, nuk e kemi për qëllim vdekje fizike. Mirë po në aspektin alegorik e themi nga se është zemër e cila nuk pranën asesi që të udhëzohet me udhëzimin e Kur'anit. Është zemra të ndëruar vëllezër e atyre personave që nuk pranën asesi që të orientohet dhe të veproj me dritën dhe e perlave kuranore dhe perlave profetike të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Andaj Ibnul Qayyim, njëri prej dietarëve të mëdhenj që kemi thënë se është protagonisti prej protagonistëve kryesor në këtë lami, në trajtimin e saj, e definon kështu zemrën e vdekur. Ibnul Qayyim thotë, të nderuar vëllezër, zemra e vdekur është huwa alladhi la ya'rifu rabbahu wala ya'buduhu bi amrihi wama yuhibbuhu wa yardah. Dhe zemra e vdekur është ajo zemër e cila tha nuk e njeh Zotin e saj. Tha është ajo zemër e cila nuk punon me urdhrat që e ka obliguar Allahu subhanahu wa taala dhe me ato që Allahu azza wa jall është i kënaqur që i ka sjellur tek njerëzit. Mirë po tha pastaj vazhdon Ibnul Qayyim të nderuar vëllezër, por tha ajo pasën, tha epshet e saj. Dhe nëse me këtë
Paspasimi të epshëve e provokon knatësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe e provokon realisht zemrimin e Allahut subhanahu wa taala. Tha ajo si në dashuri, si në madhërim, si në përulje, si në lakmi e kështu me radhë, tha e pason dikën tjetër për pas Allahut fuqiplot. Dhe në fund të ndëruar vëllazër Ibn al-Qayimi, duke përshkruar zemrën e vdekur, thotë: ata të cilët lidhen me pronarët e këtyre zemrave të sëmua të vdekura, tha më të vërtet lidhja me këto zemra të vdekura, tha është sëmundje për ty. Jeta me ta, me këto zemra, tha është helm, dhe tha qëndrimi me këto zemra është shkatërrim për ty. Andaj të ndëruar vëllezër, duhet kemi se cili prej nesh kujdes se çfarë shoqërie zgjedh për vetë vetën e ti në këtë dunja. Nga se me zgjedhjen e shoqërisë do të përmballemi edhe me ose pasurinë e zemrave të tyre apo sëmundjen e zemrave të tyre. Andaj të ndëruar vëllezër, kur ta zgjedhim shoqërinë, të kemi kujdes të zgjedhim shoqëri të cilët janë pronar të zemrave të pastërta që e dojnë dhe i respektojnë urdhrat Allahut Azza wa Jall, e asesi pronar të zemrave të vdekura dhe të sëmura, të cilët aspak nuk i friksohen Allahut subhanahu wa taala në këtë dunja dhe i gjejnë gjithmonë një respektues ndaj atyre ndalesave që i ka bërë Allahu subhanahu wa taala. Dhe të ndëruar vëllezër, kur jemi tek shoqëria dhe zgjedhja e shoqërisë, të cilat duhet të pajisen me zemër të pastërt, më kujtohet në medresen Alaudin, kur u regjistrova para shumë vitesh më herët, kur hyra në vitin e parë të shkollës e mesme, medreseja Alaudin që sot gjendet në Prishtinë, u takova me një prej shokëve të klasës dhe filluam që të debatonim fuqishëm për çështjen e muzikës. Dhe unë kisha mendimin për shkak të njohurive, gjithashtu të njohurive të cekora për fejnë islame dhe rregullave islame dhe rregullave që ndërlidhen me halalën dhe haramin, pretendoja se ky lloj muzikës që sot realisht ndëgjohet është i lejuar në fejnë islame. Dhe shoku im që debatoni me të e mbronte fuqishëm mendimin se kjo muzikë është ndaluar dhe sillte për të argumente. Gjë që unë isha larg sjelljes së argumenteve për atë çështje. Ajo që unë gjykoja më të vërtetë ishte realisht fanatizmi dhe epshi pa argumente. Dhe të ndëruar vëllezër, kalon një periudhë kur fillojnë që diapazonet tona të njohurisë të shtohen. Dhe kalon një periudhë të ndëruar vëllezër kur personi në fjalë i cili ishte në debat para meje fillon që të shoqërohet me një shoqëri e cila nuk e kënaqë asesi Allahun Azza wa Jall. Një shoqëri e cila të ndëruar vëllezër dilte gjithmonë natën, humbte kohën dhe ishte e dhënë pas veseve dhe dukurive negative në këtë dunjë. Dhe pas një kohë ai jo vetëm që filloi që të largohej nga dinja e Allahut subhanahu wa taala, por edhe u përjashtua nga kjo shkollë. Dhe në vitin e 4-të kur unë desha që ta përfundoj medresen, e të këj në shesh dhe e shose kishte vënë vesh të ti diçka që ndëgjohe i zëri nga largë. Ajo ishte duke ndëgjuar muzikë. Dhe vjenë drejtimin tim pastaj e të këj dhe flasë me të dhe ndëgjohe mirë, po nuk e nëmvlerësoj pse është duke ndëgjuar. Dhe asë nuk e hapë këtejmë diskutimi me të, ndonë se kishë ndruar rolet dhe kishë ndruar gjithashtu mendimet. Mirë po të ndruar vëllezër, e pysë për një gjedhe më madhore, e pysë se a është duke falur namazën. Dhe me të vërtet përgjigja më ka shtangur kur thëtë që unë e kam lanë edhe namazën. Andaj të ndruar vëllezër, kjo është rëndësia shoqërisë. Shoqëria e cila ka zemrat e sëmura, edhe nëse ti e prej atyre që je stabil në dinën Allahot, ajo do të bëhet shkak për devijimin tënd. Andaj duhet të kemi shumë kujdes. Pra të ndëruar vëllezër, me përshkrimin e Ibnul Qayyimit për zemrën, me të vërtet nënkuptojmë dhe na bën që të kuptojmë se zemra e vdekur është ajo zemër e cila nuk është e lidhur as pak me Allahun Azza wa Jall.
Dhe është ajo zemër cila nuk toleran asesi që të ndëgjoj prej fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe që të orientohet dhe të vazhdoj me udhëzimin e Kur'anit famlart. Andaj, kjo zemër të ndëruar vëllezër i shembëllën shembullit të Lejles. Një prej poetëve e ka përshkruar një vajzë që e ka dashur Lejlen dhe ka thënë në njërën prej vargjeve: jam armik i armikut të saj. Pra çdo kënd që Lejla konsideron armik, jam armik i armikut të saj. Mirë, po kur Lejla është në paqe me të tjerët, unë jam afër me të afërmit të saj. Unë jam në paqe me të afërmit të saj. Tha çdo kënd që Lejla e afron, tha unë e marrë për të afërmtimin. Andaj të ndëruar vëllezër, për shkak të dashurisë që kishte ndaj Lejles, ishte hutuar të mërësisht. Kështu të ndëruar vëllezër, e ka shëmbëlluar poeti punën e zemrës dhe asoj zemrë e cila është të vdekur dhe është kapër për lakmisë e kësoj dunjaje. Andaj, kur kjo zemrë kapët për lakmin e kësoj dunjaje, trupi ynë do të dashurohet për këtë dunja. Kur kjo zemrë të ndëruar vëllezër nuk e dashuron Allahun, por e dashuron dikën tjetër jashtë Allahut, gjithashtu trupi ynë do ta dashuroj dikën tjetër jashtë Allahut, e kështu me radhë. Pra zemra është timoni i trupit. Ngado që ajo orientohet, do të orientohet edhe trupi ynë. Andaj duhet kemi kujdes se si e trajtojmë atë. Pra dashuria të ndëruar për këtë dynja dhe lakmia të bën që të futesh në mëkatet e mëdha dhe të bën prej atyre të cilët asesi nuk dëshpërohen pse janë zhytur në mëkat ndaj Allahut subhanahu wa taala. E nëse ne sot të ndëruar vëllezër e vrejmë se zemrat tona kanë rënd ka në këtë nivel, atëherë të kemi kujdes nga se më të vërtet jemi në një nivel të rrezikshëm për vetveten tonë dhe jemi drejt shkatrimit. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala këto zemra të ngurta dhe të vdekura i shëmbëllën me zemrat e vdekura reale që gjenden në varrës. Andaj Allahu tha në surën En'am në ajetin e 36: innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allahu thumma ilayhi turja'un. Tha më të vërtet, tha, e zbatojnë thirrjen e Allahut ata të cilët ndëgjojnë. Tha, e kurse të vdekurit, jo ata që kanë vdekur fizikisht, por ata të cilët zemrët e tyre kanë vdekur sepse nuk e pranojnë besimin, tha Allahu do të rinxhall ditën e kiametit dhe tek ai do të kthehen për të dhënë llogari për ato vepra që i kanë vepruar. Andaj të ndëruar vëllezër, në këtë ajet kuranor Allahu dëshiron që ti përngjasoj njerëzit që janë të vdekur në varre me ata që janë të gjallë, por realisht zemrat e tyre kanë vdekur. Për çka? Nga se të dy palet bashkohen në një gjë. E ajo është se të vdekurit në varre ka kaluar koha e tyre kur do ta ndëgjojnë dhe do ta praktikojnë fjalën e Allahut Azza wa Jall. Por edhe pala e dytë që zemrat ju kanë vdekur janë ata të cilët nuk i ndëgjojnë sot fjalën e Allahut dhe e refuzojnë atë. Dhe për këtë arsye Allahu përngjason në këtë ajet kuranor. Andaj të ndëruar vëllezër, ashtu si sot edhe Imam Taberiu në njërën prej tefsireve të tij, që është njëra prej komenteve më të mira të Kuranit famlar, Imam Taberiu thot se ata që Allahu thon Kur'an e ndëgjojnë dhe praktikojnë thirrjen e Allahut janë për qëllim besimtarë të sinqert musliman. Kurse ata që Allah tha wal mauta yab'athuhum Allah, të vdekurit Allahu i ringjall, tha janë pabesimtarët dhe ata të cilët ju kanë vdekur zemrat dhe nuk e pranojnë mëshirën dhe perlat e Allahut Azza wa Jall në Kur'anin famlar. Andaj të ndëruar vëllezër, me vdekjen e trupit ne ndahemi nga kjo dunja. Mirë, po me vdekjen e zemrës dhe ngurtësimin e saj ne ndahemi nga kjo dunja.
por do ta humbasim dhe do të ndahemi përgjithmonë nga ahireti, nga ai synim që nuk duhet të jetë ndonjë synim tjetër në prezencën e zemrës tonë, përveç se synimi i përfitimit të ahiretit dhe të botës tjetër. Dhe nuk duhet të jetë prezente në zemrën tonë diçka tjetër pos knatësia Allahut subhanahu wa taala. Andaj është çudi me shumicën e njerëzve sot që kur të vdesin, njerëzit fillojnë që të çojnë nga largimi tashmë prej kësaj dynjaje të afërmëve të tyre. Dhe subhanallah, sa interesant thonin të parë tonë, ja ajaben linnas, sa çudi është me njerëzit, jebkune ala men mate gjismuhu, vdesin tha për ata cilet ka vdekur trupi tyre, wala jebkune ala men mate kalbuhu, dhe tha nuk vdesin për ata të cilet po i përcjellën e kam vdekur zemrat e tyre duke qenë të gjallë, wa huwa ashad, dhe tha kjo vdekja e dytë, dhe kjo është më e rëndë. Andaj të ndëruar vëllezër, ne duhet të qojmë kur i përcjellim të afërmit ton se me çfarë gjendje të zemrave të tyre po i përcjellim. Vallahi duhet të gëzohemi fuqishëm nëse përcjellim të afërmit ton e zemrat e tyre kanë qenë të shëndosha në adhurim ndaj Allahut subhanehu ve teala, nga se ai vetë është i kënaqur ashtu siç ka ardhur në hadithe që kërkon që të nxitohet për ta dërguar tek varri dhe për t'i parë bereqetet dhe begatit e Allahut subhanehu ve teala. Dhe duhet të qojmë fuqishëm, jo pse janë larguar prej neve, por duhet të qojmë fuqishëm për ato zemra dhe ato trupa që kanë shkuar tek Allahu e nuk kanë kurfar përgjigje pozitive për t'japë para Allahut subhanehu ve teala. Allahu na rujt nga kjo gjendje. Andaj të ndëruar vëllezër, këto zemra të cilat na kanë vdekur duhet të mundohemi të ringjallim. Dhe nëse takojmë shok që kanë ardhur në këtë nivel dhe në këtë gjendje, duhet të mundohemi të ja ringjallim zemrën atyre. E nuk ka formë të bukur, e nuk ka metodologji më të mirë të ringjalljes së zemrave të vdekura më mirë se sa për kujtimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe lidha për Kur'anin famlart dhe frymarrja dhe dashuria fuqishme për Allahun subhanahu wa taala, Kur'anin e shumë gjëra të cilat na lidhen me dinën e Allahut subhanahu wa taala. Ashtu siç thot Allahu azza wa jalla në Kur'anin famlart, innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum. Tha me të vërtet besimtarët musliman të vërtet janë ata të cilët kur të përmendet Allahu Azza wa Jall, ju rënqedhen zemrat e tyre. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Dhe kur ti lexon ajetet e Allahut subhanahu wa taala si në namaz, kur lexon imami, po ashtu edhe kur lexojmë vet, ju shtohet imani dhe besimi i tyre në Allahun subhanahu wa taala, wa ala rabbihim yatawakkalun. Dhe me të vërtetë ata mbështetje nuk gjejnë përveç se tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj të ndëruar vëllezër, të mundohemi që mbështetjen dhe ringjalljen e zemrave tona ta bëjmë përmes përkujtimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe unë çuditem me një shumicë të njerëzve se si i mbajnë zemrat e tyre të gjalla me iman dhe me besim, kur ne nuk i shohim asasi kur duke prezentuar në namaze, kur ne nuk i shohim duke u përçafuar me fjalet e Allahut Kur'anin famlart. Dhe ajo që është më e keqja të ndëruar vëllezër, që do të shërbejë edhe si vërejtje për secilin e cili është peng i kësaj që unë do ta them, se kur u jepet mundësia shumë njerëzve që të prezentojnë nëpër mezhliset ku përkujtohet Allahu, siç janë këtu derse sot që po i mbajnë, kur u jepet mundësia atyre që të prezentojnë dhe të mësojnë fjalën e Allahut që ju ka japur edhe sot, kur t'i japët mundësia atyre që të mësojnë dispozitat e halalit dhe të haramit e shumë lamit e tjera, ishe ata duke refuzuar me mendje madhësi, ishe ata të nduruar vëllezër, unë e mirë kuptoj çështjen e dynjas dhe kapjen pas kësaj dynjaje, mirë po të nduruar vëllezër, nuk mund ta mirë kuptoj atë që ata kur janë të lirë
i refuzojnë këto begati që Allah i ka begatuar. Andaj, unë them që njëra prej shkoqeve që ata nuk prezentojnë dhe refuzojnë, prej shkoqeve të rëndësishme është ajo që ne jemi sot duke trajtuar e se cilë e din gjendjen e ti. Andaj të ndëruar, vëzër, nëse na kam vdekur këto zemra, atëherë t'i shiqojmë dhe t'i studiojmë disa shenja që do t'i paraqesim para jush e do t'na sqarojnë dhe do t'i jenë kriter se a janë zemrat tona të vdekura apo janë zemrat tona të gjalla. Andaj të ndëruar, vëzër, prej shenjave që e vdesin zemrën dhe e ngurcojnë atë, e para prej tyre që kam përmendur dietart është kundërshtimi i librit të Allahut subhanahu wa taala dhe sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishte shumë prej zemrave të vdekura që jo vetëm se nuk e pranojnë udhëzimin e Allahut azza wa jall, por edhe kundërshtojnë atë. Dhe jo vetëm që kundërshtojnë, por edhe i luftojnë ata të cilët dëshirojnë ta zgjerojnë dritën e imanit në zemrat e njerëzve. Andaj i vrejnë shumë prej gazetarëve, shumë prej profesorave, shumë prej politikanëve që tentojnë në forma të ndryshme t'i azgjesojnë dhe t'i ofendojnë dhe t'i përmbysin gjitha ta njerëz të cilët mundohen t'i përhapin në mesin e zemrave të njerëzve këto perla dhe këta margaritar islam. Andaj të ndëruar vëllezër, këta janë ashtu si që Allah Azza wa Jalla përshkruajti në Koranin famlart në surën Kef. Wa man adhlamu mimmen dhukira bi ajati rabbih. Tha, a ka më zulumqar dhe më mizor për vetë vetën e ti se sa aji i cili kur përmendet tha, kur përmenden ajetet Allahut subhanahu wa ta'ala, fa a'rad anha wa nesja ma qaddemet jeda. Tha, i përgënjështran dhe i refuzon ato, dhe harran ato që a i ka punuar, do më thonë me katët e ti. Pastaj Allahu vazhdon duke thënë, inna gjaalna ala kulubihim e kinneten e jefkahu. Më të vërtet, ne kemi bërë dhe kemi vënë një mbuloj në zemrat e tyre për t'i lenë ata për të mos kuptuar realitetin dhe të vërtetin. Wa fi adhanihim waqra. Dhe i kemi bërë të shurdhër, ndonse veshët e tyre ndëgjojnë, por i kemi bërë të shurdhër në ndëgjimin e realitetit dhe të vërtetës që e ka shfaqur Allahu në jetën e kësaj dhunjaje. وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. إن سيثرت نؤذم أتهر أتا نؤذوهن أساسي nga se kanë zgjedhur për rrugët e tyre ju udhëzimin, kanë zgjedhur me vetë dëshirën e tyre, nga se Allahu ka dëshirë që çdo njeri në këtë dynjë të jetë i udhëzuar, por kur njeriu zgjedh me vetë dëshirën e ti orientimin për nga xhehenami, Allahu atëherë i ja ka japur mundësi njeriu që ta bëjë këtë zgjedhje. Për këtë arsye e lusim Allahun që zgjedhja jonë të jetë drejt virtyteve dhe zgjedhja jonë të jetë drejt shpëtimit, ajo është xheneti. Allahu na beqatoft me të. Të ndaruar vëllezër, gjithashtu Ibnul Qayyim rahimahullah thot për zemrën e cila dëshiron të jetë të shëndosh, dhe për njerëzit të cilët dëshirojnë ta gjejnë një zemër të shëndosh dhe të jetojnë me një zemër të shëndosh, atëherë thot në njërën prej fjalëve të tij, utlub qalbaka al fi thalathati mawatin. Fa kërkoje zemrën tënde në tri gjëra. Inda sama'i al-Qur'an, fa në ndëgjimin e Kur'anit, dhe jo vetëm ndëgjimin, po edhe kuptimin e tij dhe punimin me të. Wa inda majalisi dhikr, dhe tha në mejlisë dhe në kuvendet ku përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe tha fi awqatil khalwa, dhe tha në kohën kur ti je i vetmuar për kujtoje Allahun subhanahu wa ta'ala. Tha e nëse zemra yte nuk gjendet në këto tre vende, tha kërko prej Allahu subhanahu wa ta'ala një zemër, nga se ti nuk e zemër. Andaj lusim Allahun që Allahu të na shtojë dashurinë tonë për Kur'anin dhe të shtojë mes nesh mezhliset dhe kuvendet e dhikrit, po edhe kur jemi në vetmi,
ta përkujtojmë Allahun e Huaj të Ala ashtu siç dohet. Gjithashtu të nderuar vëllezër, prej shenjave që nënkupton vdekjen e zemrave tona është është edhe mos ndikimi nga këshillat e Kur'anit dhe nga këshillat e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sa prej ajeteve kuranore ne ndeshemi me to dhe i lexojmë çdo ditë ato, e shumë prej zemrave të sëmura dhe të vdekura nuk lëviz ndjenja e tyre për të ndryshuar. Sa prej ajeteve kuranore i lexojnë dhe i ndëgjojnë vëllezërit tanë dhe të afërmit tanë, të ndëruar vëllezër në për mëxhlise dhe kuvende, dhe ata nuk përmisohen. Sa prej njerëzve ndëgjojnë për agjerimin e Ramazanit, leximin e Kuranit dhe bamirësinë e kështu me radhë, mirë po zemrë e tyre nuk ndryshan. Andaj, njëra prej shenjave që zemra ynë është vdekur, është kur ne nuk ndikohemi asesi nga perlat kuranore dhe profetike të Muhammed Mustafas sallallahu aleyhi wasallam. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër, ishin ata të paret të cilët ishin shembull për neve dhe që ndikuheshin fuqishëm nga ajetet e Allahut azza wa xal. Sa që një ditë prej ditësh, Hasan el Basriu, njëri prej të parëve tanë dhe i devotshëm, ishte ndikuar shumë prej Kur'anit famlar. Një person vjen dhe ja sjell një gotë ujë. Dhe kur fillon që ta pin ujin, e afron deri te goja e tij dhe fillon që të çaj. E pyet personi, thotë, pse po çan? I thotë, dhekertu umnijet e ehlin nari wa kaulehum. Tha, e kujtova në vetë vetën time, tha, qëllimin dhe dëshiren e banorëve të gjehenemit dhe fjallën e tyre li ehlil gjinan. Tha, kur ju thujnë banorëve të gjenetit, e fidu alejna min el mai au mimma razakakum Allah. Tha, vetëm një pik uj në hedhë një knej ka gjehnami, ose prej asaj që ju ka furnizuar Allah azza wa xal. Nga sa ta më të vërtet do të merrohen nga dënimi Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe kur i shojnë begati të banorët gjenet, thujnë vetëm një pik nga ujë në sjellën, sepse kemi nevojë shumë për të. Tha, për këtë arsye fillova të qaj. Andaj të ndëruar vëllezër, më të vërtet zemrat e shëndosha janë ato cilat ndikohen kur i lexojmë fjalët e Allahut subhanahu wa ta'ala. E treta të ndëruar vëllezër prej shenjave që nënkupton ngurcimin dhe vdekjen e zemrave tona është ndikimi fuqishëm i dunjas tek ne dhe distancimi nga ahireti. Pra qëllimi i zemrave tona tjetë vetëm lakmia për këtë dunja e asesi për ahiretin. Andaj nëse kjo vjen tek ne, atëherë të ndëruar vëllezër, ne jemi në një rrezik të madh. Ashtu siç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë njërin prej haditheve që konsiderohet hadithet e fitnes dhe sprovave, yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Do të vjen ku kur njeriu tha do të zgjohet tha besimtar dhe do ta zëj akshami pa besimtar. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira. Tha dhe do ta zëj akshami besimtar e do të zgjohet pa besimtar. Pse vëllezër të ndëruar, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya. Tha e shet fejnë e ti, tha, për një gjë shumë të ullët e kësaj dunjaje. Avall, nuk kemi njerës që sëtë për një gjë shumë të ullët e kësaj dunjaje kanë shitur dinën e tyne. A nuk kemi val të ndurar vëlezër, dhe a nuk kemi edhe ne prej atyre që sëtë për lakmi të kësaj dunjaje i lajmë namazët, për lakmi të kësaj dunjaje nuk prezentojmë në përgjamia, për lakmi në kësaj dunjaje jemi distancuar dhe e kemi harruar librin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe të ndëruar vëllezër, e katërta prej shenjave që na tregon se zemra ynë është ngurcuar dhe ka vdekur përgjithmonë është ngushtimi i gjoksit. Ajo zemër e cila nuk është lidhur me Allahun dhe nuk e dashuron krijuesin e kësaj gjësie dhe nuk jeton dhe nuk frymon me urdhrat e Allahut fuqiplot, të ndëruar vëllezër, i ngushtohet jeta e kësaj dunjaje. Edhe nëse ka miliarda, e sheh njeriun më të brengosur në këtë dunja. Edhe nëse ka miliarda dhe ka vetura luksoze dhe ka shtëpi luksoze që nuk e ka askush në këtë dunja, e sheh se është i hutuar duke ecur rrugës, nga se ai është dashuruar me dikënd jashtë Allahut azza wa xal. Ai është lidhur me dikënd jashtë Allahut, ata të cilët i mbështeten dikujt tjetër përpas Allahut nuk do të kenë knatësin dhe rahatin e këtë dunja.
Kurse ai i cili mbështetet dhe lidhet me Allahun, vallahin edhe nëse ka pak pasuri, jeta e ti do të jetë jetë e lumtur dhe e begat në këtë dunjo. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall, për të na treguar se ajo zemër e cila lidhet me këtë dunjo, i ngushtohet gjokë, si Allahu tha në Kur'an, wa me yurid e ju dhillehu, yaj'al sadrahu dayyqan harajan. Tha, e këndën Allahu për ta humbur nga saj me vetë dëshirën e tij ka dashur humbjen. Tha, e bën atë që ti ngushtohet gjoksi i tij, ka anma yas'adu fi sama, sikur se të ketë fluturuar drejt qiellit. Andaj lusim Allahun që të na ruaj nga kjo shenjë dhe të na bëj zemrat tona të pastërta. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, përveç shenjave që tregojnë për ngurcimin e zemrës tonë, kemi edhe shkaqet që çojnë në vdekjen e zemrës tonë. Andaj prej shkaqeve që na bëjnë që zemrat tona të jenë të vdekura është mosveprimi i veprave të cilat e ringjallin dhe e rigjallërojnë zemrën tonë. Dhe nuk ka ringjallje siç tha më herët më të bukur se sa ringjallja dhe kapja për librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë koncept Allahu na sqaroi në Kur'anin famlar kur tha: Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu, fa o ju të cilët keni besuar, istajibu lillahi walir rasul, fa përgjigjuni ftesës së Allahut dhe të dërguarit e tij, idha da'akum lima yuhyikum, tha në ata që ju ka thirrur juve, nga se me thirrjen e tyre do të gjallërohet jeta dhe zemrat e juaja. Andaj kapja për librin e Allahut dhe kapja për dinin e Allahut subhanahu wa taala dhe veprimi i urdhrave të Allahut do të jetë gjallërim për zemrat tona, dhe prej zemrave të vdekura Allahu do të na shëndrojë në zemra të gjalla dhe të shëndosha. E dyta prej tyre të ndëruar vëllezër, prej shkaqeve që dërgojnë vdekjen e zemrës është mos thirrja në virtyte morale dhe mos ndalimi nga e keqja. Zotën njëra prej cilësive dhe veqërive të popujve të shpëtuar dhe të grupit të shpëtuar është se ata thrasin e të mirë dhe ndalojnë nga keqja. Ashtu si që Allah subhanahu wa ta'ala në tha në Kur'anin famlartë, kuntum khajra ummetin, ukhrijet lin nasi të emurune bil ma'rufi wa të nhaune anil munker, wa të uminune billah. Tha ju jeni populli më i mirë zedhër. Kini dalur për të mirën e njerëzë. Për çka? Për çka ja Rabbel Alemin e jemi populli më i zedhër dhe më i mirë? Të emurune bil ma'rufi wa të nhaune anil munker. Sepse ju që vetëm nuk i veproni ju me vetë vetën e juaj, nuk i veproni gjërat e këqija, por ju edhe thirrni në të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Dhe ju jeni ai popull që e beson në Allahun Azza wa Jall, nga se ajo zemër e cila nuk është përqafuar me dritën e besimit, nuk ka mundësi për të thirrë në të mirë dhe nuk ka mundësi asese për të ndaluar nga e keqja. Përkundrazi, ajo nxit në të keqen dhe nxit që ata cilët thrasin e të mirë të bërgosen dhe të zhduken nga jeta kësaj dunjaje. Gjithashtu të ndurat lëzër për i shkaqeve që në kuptën ngurcimin e zemrës është edhe ngrënja pasurisë haram. Andaj njëra prej gjërave që duhet kemi kujdes, që të mos bëhet zemra ju në vdekun dhe të mos na dënej Allah Azza wa Jall, është kujdesi i nishtuar që duhet ta kemi karshi pasurisë cilën ne sot defitojmë në jetën e kësaj dunjaje. Dhe ne jemi dëshmitar të ndëruar vëllezër që jetojmë në jetën e lakmisë, jetojmë në një kohë kur është zhdukur nga mesi ynë knatësia dhe respektin ndaj njëri tjetrit. Është duke i humbur vlera njeriu në totalitet. Andaj të ndëruar vëllezër, jetojmë sot duke dëshmuar se shumë prej njerëzve, dhe jo vetëm një pakicë, po shumë prej njerëzve sot janë të dhënë aqë shumë pas kësoj dunjaje, sa që nuk e shikojnë se në qëfar forme po e fitojnë pasurinë e tyre. Njëra prej gjërave me cila do të pyetet njeriu, do të pyetet njeriu para Allahut Azza wa Jall, është se si e ke marrë o ti njeri këtë pasuri dhe si e ke fitua. Andaj shikoni të ndëruar vëllezër, Imam Bukhariu, njërin prej djetarëve më të mëdhenj të hadithit, kur e kam pyetur se nga kjo begatia që madhe e njohurive tua, nga kjo dituri a që fuqishme e ytja që po na e ke sjellur në mesin ton, thot,
nga se babajem dhe nëna ime kur nuk kanë sjellur në shtëpinë e tyre pasuri haram. E tërë jetë atyre ka qenë sakrificë që atë pasuri që e marrin ta marrin vetëm halal dhe të mos i thejnë ligjet Allah të zogjel. E prej sakrificës e tyre të ndëruar vëllezër ka dalur Imam Bukhariu, i cilin e moshën e re ka mësuar mbi 70,000 hadithe të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu ka qenë prej njerëzve që ka hyrë një dit në një provim prej dietarëve më të mëdhenj të Bagdadit. Dhe ka pasur të ndëruar vëllezër që ti kaloj në provim 100 hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me zinxhir të transmetimit. Nga se ne kur i transmetojmë hadithet prej pejgamberit alaihi salam, si kanë ardhur deri tek nesët me formën e zinxhirit të transmetimit. Pra, prej filanit nga filani se e kanë dëgjuar filanin tek filani deri te pse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, fjalët e pejgamberit alaihi wasallam kanë ardhur tek ne me formën e zinxhirit të transmetimit. Andaj të ndëruar vëllezër ka hyrë në provim, ka filluar personi i parë që t'ia bëj pyetjet në 10 hadithe. Dhe ka filluar dhe ka thënë kështu. Hadithi numër 200. Transmeton filanin nga filanin nga filanin nga filanin se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kështu kështu kështu. E ka filluar hadithin e dytë deri në hadithin e 10. Ka filluar personi i dytë prej dietarëve, njëjtën formë 10 hadithe të ndryshme. Tjera pastaj. Ka filluar prej filanit tek filanit tek filanit se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu derisa kanë mbërrit 100 hadithe. Pasi që e kanë përfunduar juria asaj kohe pyetjet e tyre për Buhariun, të ndëruar vëllezër, Buhariu ka thënë, ato hadithe që ju i parashtruat për mua, nuk i di. Mirë sepse ato hadithe nuk ekzistojnë. Ti person i pari cili më pyete për 10 hadithet e para. Hadithin e parë që ke cekur, ke thënë, prej filanit, nga filanit, nga filanit, nga filanit, kjo është gabim. Zinxhiri i transmetimit është ndryshe. Pra është kështu, prej filanit, te filanit, te filanit. Pra e ka përmisuar gjithë ata cilët ishin juri të ndëruar vëllezër, i kanë ndëruar hadithet. Dhe i kanë bërë gabim në mënyrë që ta din dhe ta vërtetojnë a ka fuqi Imam Buhariu ta vërtetoj hadithin e sakt prej hadithit. Andaj Imam Buhariu 100 hadithe të ndëruar vëllezër i ka thënë në formën e sakt dhe u ka gjetur gabimet juris kur i kanë shqiptuar në formën e pasakt. Dhe ata në fond janë gëzuar me një gëzim shumë të madhë dhe janë shtangur dhe janë gëzëlluar nga fuqia e njohurive të Imam Buhariut. Pse? Sepse vetë Imam Buhariu tha, kjo për shkak se babajem dhe nëna ime gjithmonë janë ruajtur nga pasuria që ta fitojnë në mënyrë halal. Dhe e fundit të ndëruar vëllezër, prej shkaqeve që na sjell në vdekjen e zemrës tonë është edhe përgojimi dhe zilia ndaj tjerëve, që është njëra prej gjërave që më së shumti është përdoret në mesin tonë. Dhe përgojimi të ndëruar vëllezër vjen si rezultat i dështimit të personit të caktuar dhe si rezultat i zilis ndaj tjerëve. Andaj, të gjitha këto që sot i cekëm të ndëruar vëllezër, të mundohemi që të rigjallërojmë zemrat tona me dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala, me lidhjen e Kur'anit famlart, ta lexojmë atë, të jetojmë atë dhe ta lutim gjithmonë Allahut që të na forcojë zemrat tona në dinën e tij dhe në fenë e tij, dhe ta lutim Allahun azza wa xal që të na bëjë stabil në jetën e kësaj dhunjaje dhe këtë lloj stabiliteti që e kemi të na shfaqë rezultatet e ti në ditën kur do të shohëm ftyrën Allahut subhanahu wa ta'ala. E kullu qavli hadha wa samjetu mastaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.